Si analizon biznesin një business coach. Kam shumë raste kur vjen klienti dhe më thot: "Ej, shiko, biznesi im pa shpif, biznesi im është shumë keq, ç'a problemi kam?" Shembulli ideal që mund të jap për këtë rast është shembulli i gatimit. Të vjen një pjatë, edhe ti e ha dhe ti thu: "Bë, ky gatimi, ky ta shpif, ky çega e shpifur." Një shef kuzhine profesionist analizon pjatën tënde edhe thot: "Mos ka ndonjë problem në gatim, mos është gatuar keq, për shkakun është djegur apo është mbi bërë keq. Mos ka ndonjë ingredient që mungon, për shkakun s'ka kryp. Mos ka ndonjë ingredient që është shumë, për shkakun ka shumë kryp. Mos ka ndonjë kombinim ingredientesh gabim." Pra, kështu ai arrin në një konkluzion dhe thotë: "Kjo gjë jam ta shpif sepse kjo gjë e ka bërë ky lloj fakti e ka ndikuar që të prishi shijen apo të prishi gjithë gatimin." E njëjta gjë funksionon edhe me biznesin. Një business coach analizon biznesin në atë në disa dimensione. Dimensioni i parë është, shiko, a ka një sistem licash ose sistem kërkesash që vijnë për biznesin? A mos është problemi tek shitja, mos nuk dim që ti konvertojmë? A mos është problemi tek struktura e stafit, mbase nuk dim ta menaxhojm punën, edhe neve bëjmë shitje shumë të mira, por klientit t'i japim keq? Mos është problem tek delivery, pra në shërbimi që neve i kemi jepet në mënyrë më të keqe të mundshme? Mos është problem që nuk rikthejmë klientët tanë? Mos është problem që dhe ka shumë e shumë probleme. Prandaj thelbi është i tillë që unë kur vi dhe analizoj biznesin tënd, unë kam një formular timi që quhet business check-up dhe aty mas shëndetin e biznesit tënd, kështu e doktori që ka të nxemën vafit të tënd. Unë bëj check-upin e biznesit tënd dhe ne të dy arrim në një konkluzion që biznesi yt çalon në këtë lloj gjëje. Atëherë ne dhe unë të jap ty recetën ose strategjinë ideale si ta zgjidhësh. Në ti pasaj vendos vetë ose zgjidh vetë e implementon vetë strategji, ose kërkon ndihmë dhe implementojmë bashkë. Thelbi është që ti meriton, biznesi yt meriton që të marri diagnostifikimin e duhur. Çfarë është ajo që po e pengon problemin i thelbësor i biznesit tënd? Cili është ai lloj problemi që nëse zgjidhet, biznesi jot shkon në maja ekstreme, Pikërisht për këtë gjë unë të ftoj të lësh një telefonat me mua. Neve bashkë do të analizojmë biznesin tënd dhe ti merr një vendim për këtë gjë. Çdo gjë është free, çdo gjë është falas dhe dëshira ime për të ndihmuar është vetëm në një gjë. Ti analizo biznesin tënd, gjej pikën e kputjes, çfarë nuk po të funksionon dhe bashkë ne të dy mendojmë cila është strategjia ideale për biznesin tënd. Këtu është çdo gjë free. Ti mund ta bësh vetë ose mund të kërkosh ndihmën time apo të dikujt tjetër. S'ka rëndësi. E rëndësishme është ti të përcaktosh atë që ty të pengon, të cilin nuk mund ta bësh dot vetë sepse po ta kishe bërë vetë, po ta bëje dot vetë, do ta kishe bërë tashmë. Nuk pritet tashi që të shohësh videon time dhe ta bësh. Por fakti që nuk e ke bërë deri tani do të thotë që nuk e për ta bërë dot kurrë, sepse të duhet një perspektivë tjetër, të duhet një moment tjetër. Kështu që të presë, kliko më poshtë dhe lërë një takimin më. Të presë.